si Parti Demokratike keni paralajmëruar protesta, protesta masive, mosbindjet civile, protesta edhe në qytete të tjera të vendit, jo vetëm në Tiranë. Pra keni paralajmëruar sot ketë një aksion opozitar goxhat fort përpara një viti elektoral siç është viti 2025. Si do të mund të menaxhoni edhe protestat, edhe takimet me qytetarët, edhe shpalosjen e programit tuaj elektoral, në mënyrë që të krijoni disi afrimitet me këta qytetarë që në një farë forme e humbët afrimitetin me ta në një periudhë të caktuar X. Pikës pari duhet kujtojmë në këtë studio që qytetarët prej 12 vitesh jetojnë në një shtet ku ju vjellën zgjedhjet, jetojnë në një shtet ku ju vjellët ekonomia, ku ju futen duart në xhep, ku në pjesë të rëndësishme të Shqipërisë krimi organizuar është ai që menaxhon flukset e votuesve dhe të votave. Dhe këta qytetarë nuk mendoj që janë të gëzuar në një klim patronazhimi, në një klim surreale, do të thoja unë, pas 34 viteve pluralizëm. Kështu që besoj fort që qytetarët në përgjithësi do të jenë aleat të aspiratave të tyre, duke u bashkuar në kauzat e përbashkëta me opozitën, sepse opozita është edhe ajo shprehje e qytetarëve, shprehje e pjesës tjetër të Shqipërisë që mendon ndryshe, e asaj Shqipërie e cila është e bindur që koha për të thënë mjaft tashmë është po skadon. Kështu që në këtë kontekst ne do të bëjmë gjithçka, do të mobilizojmë, ne jemi parti e madhe, ne kemi energji shumë. Partia Demokratike ka mbështetje kudo, ka në fshat, ka në qytet, po e rrit bazën e vetë të mbështetjes të shtresat e ndryshme qytetare dhe fshatare dhe të profesionet dhe kudo tjetër. Besoj gjithë këta njerëz që ndihen të keq trajtuar në dinjitet, që ndihen të vjedhur në buxhet, që shohin se qeverisen nga bozhibozuk dhe hajdut lokal dhe qendror, që shohin se si një kryeminist i votuar për të qenë i tillë spaku një herë në 2013 mendoi që mund të ketë marrë disa vota që ja justifikojnë qëndrimin. Po sillet si një mbret dhe jo si kryeminist i një partie, një republike parlamentare, ato kanë drejtën e shenjtë të reagojnë. Dhe në qoftë se nuk ndodh kështu, nuk është se pson vetëm opozita, por e pson Shqipëria, e psoni ju, e psoj unë, është qytetar tjetër që ka aspirata normale për këtë vend. Ju thoni, zoti Gjikmarka, që Partia Demokratike ka mbështetje kudo. Si keni matur këtë mbështetjen? Pyetja ime e parë, se pastaj kam dhe një pyetje tjetër lidhe me mbështetjen të ndërkombëtarët e kam fjale. Partia Demokratike ka kaluar një periudhë vështirë dhe ajo duke qenë në agresion juridik, në agresion policor, në agresion shtetror, me simbolet e mbajtura peng për një kohë gjatë, pa buxhet, me një kontekst që ju e njihni mirë, çfarë ka qenë ai zgjedhje lokale, grumulloi dikun forcat opozitare në tërësi mbi 600.000 vota. Në kushte vjedhjesh masive shtetërore dhe unifikim të pushtetit me shtetin. Dhe në kushtet me të këqia, që ishte Shqipëria, Partia Demokratike kishte një mbështetje të madhe. Pra, qoftë me numra, ne kemi mbështetje të madhe. Dhe kjo mbështetje automatikisht zgjerohet sepse njerëzit e vetë me shpresë kanë opozitën sot në Shqipëri dhe nuk kanë një mënyrë tjetër për ta ndryshuar vendin pos rotacionit. Rotacioni sado që mund të ketë defekte, sado që mund të kemi defekte ne, njerëzit e Partisë Demokratike. Por të paktën ne sot, 12 drejtues të Partisë Demokratike që do drejtojnë fushatën në Shqipëri, nuk janë akuzuar kurrë për shitblerje votash, nuk i kanë futur duart në xhep shqiptarëve, kanë integritet moral, intelektual dhe politik, kështu që ato janë më së të besuar për të udhëhequr ndryshimin dhe fushatën në Shqipëri. Po si ka mundësi atëherë që ju nuk arrini dot të mbushni në protestat që organizoni një shesh, e kam fjallën për protestat për para bashkisë, nuk duket se qytetarët ju mbështesin ose të vinë kraj jush për të protestuar ndaj gjitha aferave, problemeve të kësaj majorante. Pse nuk përkthehet kjo kështu? Ne kemi dëshmuar në protestat mëdha popullore dhe e fundit ishte në Korrik, ishte malështore në çdo pikpamje. Po keni bërë protesta për para bashkisë ju që duket sikur janë vetëm disa elementë aty të përditshëm, nuk kaq mjafton aty. Protesta që cilat kanë në fokus mbajtjen e ndezur të një çështje caktuar që është korrupsioni në bashkinë e Tiranës dhe vëmendje në organeve të drejtësisë,
më shumë se sa për të demonstruar mbështetje politike apo pjesëmarrje njerëzish. Kështu që ato janë thjesht një qiri i ndezur i her pas hershme për vëmendjen e drejtësisë e cila po vepron me regji dhe po vepron në mënyrë politike. Ndërsa kur është çështja për të demonstruar forcën nacionale të Partisë Demokratike, besoj si gazetare me përvojë që jeni e keni dëshmuar se sa i mbush sheshet Partia Demokratike bulevardin Dëshmorët e Kombit. Okej. Okay.